Jemi rikthyer me Kelin tonë, regjizorin tonë fantastik në Akuzë. Faleminderit shumë, Keli, që je me ne. Me një mik të çmuar, ë? Të studios Bardhazi. Profesor Bashkim Zaj, faleminderit që jeni sot. Skenograf. Artist. Për mua artist i mrekullueshëm. Kishe një shtojcë shumë të rëndësishme. Po, në atë, në debatin e mëparshëm nuk u cilësua dhe nuk iu mëshua një elementi shumë të rëndësishëm, i cili është e drejta e autorit. Pra, për mua i gjithë ky diskutim duhet të jetë vetëm tek e drejta e autorit. Patjetër jemi për ekzibicione, patjetër jemi për artin modern, patjetër jemi për shfaqje të tilla të një arti ekspresiv që paraqesin mjaft subjekte interesante, por nuk duhet të cënojnë të drejtën e autorit. Po. Kaq. Të falenderoj. Tani, për Ledu Hollin në sfond, na dhe një koment, që duhet jetë pak më i qetë Ledu Holli? Shumë i qetë, sepse ajo loja që do ndihet mbrapa? Po, sigurisht, sepse edhe pak më qetë regjia, pak më qetë, pjesa e e këtij emisioni nuk janë as disko. Tani shkojmë menjëherë në akuzën tuaj si shpirt luftarak që jeni? Po, patjetër. Po? Drejtoju asaj kamera atje, cila është akuza juaj dhe kujt i drejtohet ajo? Përpara se të bëjmë akuzën, do të themi dy fjalë që ta kuptojmë atë për të cilën do themi. Atëherë unë i përkas një brezi i cili sigurisht është në pension, po është një brez artistësh, ka qenë në dimensionet piktor, skulptor, regjizor, do kanë qenë, domethënë, inxhinier, arkitekte, e tjera, që më së fundi, mbasi pune kaq shumë të madhe, vjeçare në jetën e tyre, dalin në pension. Por, meqenëse ne, ky brez, domethënë, që po flas unë, na qëlloi një pension jashtëzakonisht i madh, jashtëzakonisht i lartë. Pra, mua më qëlloi një pension 25.000 lek të reja, të reja, mendo, 25.000 lek të reja, goxha, për gjithë të punë të madhe dhe nuk është se është në një punë shumë shumë e madhe, ne në fund fundit gjithë jetën tonë artit ja kushtuam. Pra, mos ta mendojmë si një punë kaq të madhe që nuk na detyron edhe të punojmë. Prandaj edhe ne punojmë. Po ne punojmë jo për të fituar, jo për të rritur pensionin tonë, se 25.000 lekë në muaj ne na mjafton, jashtëzakonisht shumë. Ne punojmë që të ndihmojmë shtetin, planet, gjithë objektivat që ka shteti. Në nivelet maksimale. Dhe kjo është një gjë shumë interesante. Biles, biles, po i thoja një miku, ore, si na mbajnë ne 20% nga orët e mësimit, se unë jap edhe mësim, gjithandej. Po. Si na mbajnë 25? Po pse, tha ai, 90% duhet mbajnë? Për ça t'i duam ne? Për ça i duan lekët në këtë moshë? Për ça i duan ne? Ne jemi në pension. Si dashnore nuk mban dot. Po ku? Ku do ikësh? Ne e shumë nga Dubai, Po. Në një Karaibe. Fundjave, në një gjë të Ja, vajte dhe në Karaibe, ça do bësh pastaj? Po të bësh një llogari të thjesht, fare të thjesht. Jo vetëm që të dalin 25.000 lekshi i pensionit, por do vësh re që të teprojnë. Po të jesh i kujdesshëm, po. Po po të mos pish duanin, që unë se pi. I lëri ish dorë në duanin dhe dalin ato. Që unë se pi. Po. Mos shko në ato që the ti Roz. Po mos blesh nga ato ilaçet e shtrenjta. Po, pa diskutim. Po, ilaçet mund t'i blesh të lira fare. Po, pa diskutim. Të skaduara, madje, të skaduara fare. Edhe të vjetra. Dhe mirë atë. Mirë që ikën ky 25, 20% që na e mbajnë nga rroga. Komunizmi të ka mësuar të bësh këtë lloj ironie ty? Jo, kjo nuk është ironi. Jeni mësuar që atëherë ju, prandaj shani demokracinë. Shiko, ju e merrni si ironi sepse dilni nga konteksti. Po po të futesh brenda, do shohësh që kjo është shumë interesante. Sepse ja ta them unë, Bashkim. Sepse po të futesh brenda, në 25.000 ti mund të kursesh 30.000. Po patjetër. Po ajo është e bukur. Më tha njëri mua. Ajo është inteligencë. Ne kursyem kaq shumë tha që blem një ananas me gruan. Ju do kursenit më shumë, i thashun, po ta ndanit në mes ananasin. Po kur më ktheu përgjigje, e vërtet, tha, ne ndam në dy pjesë ananasin. Bravo, e thashun. Pra, shiko tani, 20% që na mban nga orët që ne japin, që shteti, domethënë, duhet na vinte në shtëpi, t'i binde ziles, unë ziles s'kam, po do t'i binde derës dhe do thoshte, të lutem shumë, do vish të na japësh mësim, se me eksperiencën, po ja, që të mos t'i bien. Jo, s'ka lek. Jo, jo, që të mos t'i bien, më që të mos t'i bien. Se me eksperiencën që ke, ne të duam shumë t'i japësh mësim këtu dhe atje, e unë do kundërshtoja gjithmonë, e kupton? Po jo, ne vemi. Ma shpjego dhe një herë. Ça interesi kanë ata që e taksojnë këtë gjë? Po. Domethënë, përse e bëhet kjo? Domethënë, në cilën mendje ka lindur? Po jo, është dëshira që ai të ketë më tepër dhe unë nuk duhet t'ia heq këtë dëshirë. A. Ai do të marri më tepër, pse mos ta marri, Erion? Ta marri të gjithë ta marri. Po të gjithë, ai mban edhe nga, shiko, a di ti që entet ku ne japim mësim paguajnë edhe siguracione për ne, pra po. paguajnë. Po t'i kishe marrë ti ato? Po pse t'i marr unë? Pse t'i marr unë? Po. Edhe kanë bërë shumë mirë që nuk na e shtojnë pensionin me siguracionet që na mbajnë. Pra, shiko, ore, nuk është kaq, juve qeshni. Bashkim, e di pse qeshim ne. Jo, se se ti qesh me se do e marrë seriozisht tani, ë? Jo për zotin se do të shajnë pa e kuptuar se çfarë po thua. Tani, shumë mirë do bëjnë që do shajnë. Shani Bashkimi është fajtori. Tani më shpjego këtë gjë. Në po prindërit tanë, ja, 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 një sekondë. Jo, unë të them të kundërtën. Jo, prindërit tanë bën punë vullnetare. I gjeti gjë? Shkëlqyeshëm janë, mrekullie. Po ata që kanë, shiko, po ata që e kanë pensionin shumë herë më të madh. I ke vënë re të punojnë? Jo. Se ata marrin 15.000 lekë, 10.000 lekë, 12.000 lekë, pension. Po. Mendo sa merr ai. Nuk, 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 nuk ka nevojë të punojë fare. Ai s'ka nevojë të punojë fare. Vemi punojmë ne. A, kuptoj, ju që e keni çik më të lartë. Po, pra... Domethënë ideja është sa më të lartë pensionin, aq më shumë punojnë njerëzit. Po, sigurisht, pra, regjizor, piktor, skulptor... Gjithë pjesa e artit. Dhe ne punojmë pastaj... Dhe pra, pleqëria pa taksa do të jetë stimuli për pensionistët që po, punojnë. E ke, e ke dëgjuar kur na thonë po. për, domethënë, profesionet e lira, ju po. punoni në të zezë, më tha njëri. Po. Sigurisht, i thashë unë, se hapi derën e studios time. Mhm. Po me karbon jam unë. Po karboni i zi është. Letra është e bardhë. Unë në të zezë do punoj, thashë. Jo, kjo është që ka metaforë për emisionin tonë. Jo, tha, s'e kam aty, tha, s'e kam aty, po ku i thashë unë? Në të zezë, or, tha, si është e zezë, i thashë unë, nuk e kuptoj. Po ça shet ti, më tha, mend, i thashë unë. Po. Unë shes mend. Mirë, dhe për këto mend. Profesor, që ta themi para publikut, janë gati 120.000 njerëz që kanë dalë në pension dhe punojnë ende. Po. Dhe të gjithë këta I paguajnë prap taksa shtetit. Po sigurisht. Po sigurisht. Si do ta më më shpjego një gjë. Si do ta marrësh ti atë 2 metër katror kur të mbarosh? Më më lër ta ngacmoj një çik. Si do ta marrësh? Po pse nuk nuk vjen turp nga vetja juve që punoni, që i keni zënë vendin 120.000 të rinjve. Pse punon ti? Të punojë një djalë i ri. Ti mos puno. Fiks, unë e kam propozuar këtë. E ke thënë? Po, edhe më kanë thënë kështu, edhe më kanë thënë kështu. Shiko, duhet punosh, më thanë, me zë të ulët. Se atë 2 metër katror. A do ta paguash? Si do ta marrësh në fund? Atë 2 metër katror atje. Do ta japim pa lekë atë. Po jo, se s'është kaq e thjeshtë. Si që ka kaq e thjeshtë. Okej, profesor, të lutem, përsërite edhe një herë akuzën tuaj, po me seriozitetin që të karakterizon ty sidomos nëpër veprat e tua, që i ke lënë kudo. Po kam një gjë unë. Po. Kryeministri Rama, po. kur bëri pyetësorin që i pyeti popullin, po. që i tha do bëjmë këtë apo do bëjmë këtë dhe i tha a t'jua heq pensionistëve këtë taksimin e dyfishtë, populli tha hiqe. Po. Pse s'e ka dëgjuar popullin ai? Po ça të të them unë, po një këmishë është 20% që ma ja ta heq unë këtë do dal me kanatiere. Po 20% është, po ça, ça të kushtoi të ecësh me kanatiere në rrugë? Ça të kushton ty? Ça problemi është? Nuk do ta marri seriozisht fare. Jo, jo. Tani të lutem, do e thuash pak seriozisht akuzën tuaj? Të lutem. Se nuk do të gjobisi njeri dhe nuk do ta heqi njeri 20 përqindshin, edhe po të shash, maksimumi do të heqin rrogën. Po te kamerat. Shiko, çfarë si ta gjesh seriozitetin? Këtu është problemi. Ja, sepse mes artit tënd. Sepse, domethënë, me gjithë aktivitetin tim që mendoj që është një aktivitet i mjaftueshëm për një shoqëri si e jona për aq vite sa kam punuar unë. Mhm. Dhe të përfundosh me një pension të tillë që e zura në gojë unë dhe të presësh për një pension të veçantë që entet e tjera e kanë e kanë propozuar dhe nuk firmoset për dy vjet. Domethënë, nuk e dim se çfarë duhet të bësh më tepër në këtë vend, çfarë duhet të japësh më tepër. Dhe ky është një problem jashtëzakonisht i madh dhe gjëja që do ishte pa rëndesë, pikërisht do ishin këto që i thashë unë bardhezi, siç e keni dhe ju emisionin, por bardhezi në invers, në të kundërtën. Kjo do të ishte, por sigurisht nuk besoj që kjo moshë ose mosha ime, se unë jam edhe në moshë një çikë të re, por mendoj dhe për ata që janë pak më të vjetër, se unë jam 71, po mendoj ata që janë 60, 65, se ça probleme do kenë. Kështu që them që ky, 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 si me thënë, ingranazh qeveritar, ta quajmë, sepse Ndoshta, ndoshta, do të heqi pak nga këto, si quhen, vjedhje, quhen këto që merren? E kështu, në dorë. Edhe mund t'i kalojë te ne. Ne s'do donim gjë tjetër, vetëm dy urat. Dy urat që s'u bënë, Erion. Ani, unë shumë nga zemra për të gjithë këtë analizë ironi, autoironi kishte brenda, kishte edhe goxha therëse, që vetëm një artist mund ta përmbledhi kaq bukur. Falenderoj shumë për të gjithë këtë realitet që e, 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 e jeton shtresa e, e pensionistëve, duke të falenderuar shumë në emër të gjithë ndjekësve të Bardhazisë, të ftoj të ndjekim pak nga atje mbrapa kamerave, ku ti ke ndjekur të gjithë studiot e tua që ke bërë, monologun e Erion Kristos. Patjetër. Shkojmë. Meqenëse zoti Bashkim përmendi 2 metra dhe, sot monologu do jetë pikërisht për këto 2 metra dhe, do flasim për varrezat. Të gjithë njerëzit kur lindin, lindin në një shenjë të caktuar yjore, që ia thonë njëri-tjetrit. Por në fakt, të gjithë ne lindim në një shenjë të përbashkët, që është shenja e korrupsionit. Njeriu shqiptar hyn në ciklin e korrupsionit që pa lindur, që në barkun e nënës, me paratë që paguhen për infermierët, mamitë apo për këdo tjetër. Por edhe kur vdes, njeriu nuk mund t'i gëzohet këtij caku, Për arsye sepse duhet të paguash para për të blerë banesën tënde të fundit. Dhe ky është një turp. Por më turp se ky është fakti që ne kemi varreza të shëmtuara. Varrezat tona janë shpifsira. Pluhri, tymi, shtëpitë rreth e rrotull, varret janë kaq shumë ngjitur me njëri-tjetrin. Ne të dashur vëllezër e motra nuk dimë të sillemi me vdekjen. Vdekja është shumë e rëndësishme, është caku i fundit. Dhe ne në vdekje abuzojmë. Ca bëjnë varre sa një kështjellë. Për të kaluar nga një varr te tjetri duhet të ecësh mbi eshtrat e dikujt. E të gjitha këto krijojnë një ndjenjë vjellje. Prandaj vëllezër e motra, do t'ju lutesha shumë që t'u bëni presion të gjithë pushtetarëve tuaj, në mënyrë që të kemi varreza të bukura, të mira, të qeta, ku njeriu të prehet në paqe. Na keni tundur gjithë jetën, ju lutem mos na tundni dhe në çastin e fundit. E ju lutem, t'i shikoni ato varrezat e dëshmorëve, se janë turpi ynë më i madh kombëtar. Faleminderit, natën e mirë dhe shihemi javës tjetër. Ky program.